dhe mund të ndodh. Se di sa dit u bën që s'ke ardhur. Ti thua 3, unë them më shumë. Bashkova ditët dhe netët, orët e minutat. Më dolo një vit e ca diel e hën. Se di sa dit u bën që nuk erdhe. Ti thua 3, kështu them dhe unë. Po kur pritja nuk është e zakonshme, një orë është një rudhë. Dhe ndodh, si që ka ndodhur në legendë, brenda një nate thinjesh, dhe si në shekullin e Julietës, mund të ndodh, sytë të mos i zgjojnë më as puthje.